Më ka humbur vullneti për të kënaqur ata që nuk më pëlqejnë. Të dua ata që nuk më duan dhe të buzëqesh atyre që suqesh buza kurrë. Nuk kam më dëshirë të humb as edhe një minutë të vetme me gënjeshtarët dhe manipulatorët. Kam vendosur të mos bashkëjetoj me shtirjet, hipokrizin, pandershmërinë dhe lavdet e tepërta. Nuk do t'i toleroj të diturit selektiv, as akademikët arrogant. Unë s'mund t'u përshtatem përgojimeve. I urrej konfliktet dhe krahasimet. Unë besoj në botën e të kundërtave. Dhe kjo është arsyeja pse i shmang njerëzit me personalitet të ngurtë dhe kokëfortët. Nuk mund t'i pëlqej më miqësitë plot tradhti dhe mungesë besnikërie. As nuk mund të vazhdoj të qëndroj me ata që nuk din të të bëjnë një kompliment apo të t'japin qoftë edhe një fjalë inkurajuese. Dhe për ta mbyllur, mua më ka sosur durimi për të gjithë ata që nuk e meritojnë durimin tim. Meryl Streep.